Frekuentimi i shkollës nga fëmijët e komunitetit egjiptian dhe rom, si dhe shqetësime që ka ky komunitet sa i përket arsimimit, përmirësimit të nivelit jetesës dhe kushteve të banimit, ishin në fokusin e takimeve që zhvilloi në Shkodër komisioneri i mbrojtjes nga diskriminimi, Robert Gajdo. Ai tha se nuk kanë munguar dhe nuk mungojnë projektet për këtë kategori, por akoma ka abuzime dhe gjërat ndryshojnë me vështirësi. Ka një shpërdorim të madh faktikisht, edhe të fondeve që kanë ardhur të dedikuara për komunitetin rom, por edhe komunitetin egjiptian, por sidomos për komunitetin rom. Dhe pikërisht shpërdorimi i këtyre fondeve ka bërë pastaj që komuniteti mos përfitojë ato shërbime që do duhet i kishte. Kuptohet, shërbime duhet i ofrojnë rrethpar organet publike. Organizatat e shoqërisë ndihmojnë në ofrim sa më cilësor të shërbimeve dhe sidomos edhe të ushtrojnë presion mbi organet publike që ato fondet shkojnë aty ku duhet. Dhe kjo është realitet që nuk i përket vetëm Shkodrës. Këtë e hasim në shumë qytete të tjera, pothuajse në gjithë Shqipërinë. Ndërsa për sekretarin e shoqatës për të drejtat e komunitetit rom dhe egjiptian në Shkodër, Olsi Cufi, vëmendje duhet përqendruar edhe tek infrastruktura, pasi kjo është lagje hyrëse e qytetit të Shkodrës. Shqetësimet tona kryesore janë infrastruktura, janë banesat, mund të themi tek pjesa e ndëjqimit publik në komunitet i cili mungon. Kemi probleme me ujin e pishëm, ushjes, kanalizimet dhe me kanalizimet. Në të njëjtën kohë mund kemi probleme edhe me punësimin, që është një problem jetik. Do duke qenë prezantimi i qytetit të Shkodrës do ishte e nevojshme dhe ndryshimi i fasadave, ndryshimi i ambienteve të ndryshme, do të ishte e nevojshme gjithashtu ndërtimi i një këndi sportiv i cili është mjaft i domosdoshëm në këtë lagje. Komisioneri i mbrojtjes nga diskriminimi zhvilloi takime edhe me pjesëtarë të komunitetit rom dhe egjiptian, por ata nuk preferonin që të filmoheshin. Në këto takime, është kërkuar që Bashkia e Shkodrës të bëjë më shumë për këtë komunitet, duke filluar me kushtet e strehimit dhe përmirësimin e shërbimeve.